Partia Demokratike i ri përsërit qeveris, hiri në fundit për të marrë masa dhe për shfuqizuar me njëherë taksat e rritura të qarkullimit dhe për të dhënë fund efekteve shkatëruse tyre në ekonominë e vendit. Partia Demokratike do të vijet në kryet aksionit qytetar kundër varfërimit qytetarve nga qeveria dhe pasurimit të klientëve pranë saj. Aksioni parë nis të hënën e arshme, kur gjithë qytetarët që posedojnë që kanë një makinë në orën 11 para ditës do të ndalojnë për 5 minuta në shenjë proteste ndaj çmimit më të shtrenjtë në Evropë të karburantit në raport me të ardhurat, që është i tillë sepse kështu ka vendosur qeveria. Pra, mos harroni, të hënën e arshme, në orën 11 për 5 minuta qytetarët do të refuzojnë masivisht taksat e qeverisë dhe çmimin stratosferik të karburantit.